Mori 10.000 euro si finaliste, Angel tregon se ku i ka çuar para. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Me shtyrjen e finales së Big Brother VIP, për një muaj u vendos që secili finalist të merrte nga 10.000 euro pavarësisht se kush fitonte në fund. Dhe kështu edhe Angel Shkira si finaliste ka marrë 10.000 euro pasi arriti në finale dhe më pas fitoren e madhe e mori Ilir Shaqiri. Por çfarë ka bërë Angel me eurot? Në një intervistë Angel tha: "Mezi ule me këto kilogramët që kam shtuar. Roza, me thënë të drejtën mua më duke shumë në form. Angel, o zemra, po si do harxhoja ato 10.000 euro që nun?" Roza: "Pra kjo është përgjigja për pyetjen që ne ishim kurioz." Angel: "Po, se 4 muaj aty brenda kam ngrënë vetëm tost. E kisha problem të përshtatesha me ushimin, kështu që kur dola, çfarë kisha me rak e hëngra." Roza: "Cilat janë ushqimet e tua të preferuara?" Angel: "Sushi tradicionale, sallatat e ndryshme, hamburger, pizza." Atje brenda mund të shkonte mendja për diçka, por ishte e paralizueshme, kjo ishte e keqja. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.